Shëndetje miq, sërish kthehem nga këndi i intervistës. Do të bisedojmë për aktualitetin politik, debatet kryesore në cilat janë një ditë pas seancës plenare. Do të flasim me deputetin e qarkut të Lezhës, zotin Eduard Ndocaj. Zotin Ndocaj, mirëseret, faleminderit. Mirëseret, mirëmbrëmje. Në fakt, unë hezitova t'ju prezantoj deputeti i Partisë Socialiste apo i Partisë Demokristiane. Unë jam deputeti i qarkut të Lezhës dhe sigurisht jam pjesë e grupit parlamentar Partisë Socialiste. Në fakt më mirë deputeti qarkut Lezhës, sepse... Por, e që më përqet më tepër, jam deputeti qarkut Lezhës dhe kaq. Dje patet një fjalim shumë interesant në parlament, që në i farë mënyrë përmbledh gjitha të që ju e konceptoni se realitetin politik shqiptar, por jo vetëm, sepse realiteti politik fshe gjithmonë realitetin ekonomik. Pse aqë e ashpër? E ashpër, sepse mas 25 vitesh... që emigrantët kanë kontribuar për këtë vend dhe për 25 vite ka qenë resursa principale për ekonominë e këtij vendi. Ne sot nuk kemi të drejtë vote dhe aq më keq. Duan të na regjistrojnë. Po si? Çfarë regjistrimi? Ne jemi të regjistruar. Ne jetojmë në Itali, ku jemi të regjistruar në Itali, po ashtu jemi të regjistruar edhe në Shqipëri. Dhe duke parë të kaluan politike në këto 25 vite, një pjesë e mirë e gjithë tjerë emigrantëve kanë votuar edhe pse nuk kanë marrë pjesë kur në votime në këtë vend, sepse politika i ka përdorë gjithmonë këta numra dhe shifra përqindjet e votimeve, sikur ata kanë ardhur dhe kanë votuar në vend që s'është vërtet. Ju se jeni kundër regjistrimit, por mënyrës se si po bëhet, gjithë këtë proces dhe si do të... A rezikon të përdoret kjo përsëri? Absolutisht nuk jam kundër regjistrimit, por nuk mund të jetë një kusht që të thua është sigur është dëgjuar në për media, se ajë që nuk regjistrohet nuk do ketë akses në shërbime në konsulata. Edhe këta shërbime, që këto i quin shërbime në konsulata, kanë egzistuar në mënyrën më të turshme të mundshme në këto 25 vite, sepse skandalet një pas njëshme që kanë ndodhë në për konsulata, në për... Janë të turshme dhe vazhdojnë të jetë, pse unë e kam denoncuar paktën konsulatën e Milanës, ku jetoj unë, që është një staf që vetëm konsulatë nuk mund të thosh ati stafi, dhe është për ta keshë që me logon e shtetit shqiptar, me emrin e shtetit shqiptar, këta abuzojnë në vendet e huja ku ne jetojmë dhe na prishën edhe ati mazh që e kemi fituar më kaq vështërsi në ati ku jetojmë, tash 25 vite. Zotin Ndocaj, duke referuar gjithmonë emigrantëve, ju i kujtuat deputetëve shqiptarë theset e millit, pra mënyrën se si zgjidhen në përgjithësi dhe se si blihen votat. Emigrantët sigurisht janë një kategori që nuk blihen kollaj. Politika shqiptare, historia 25 vite është e të mërshme, unë e quaj një katastrofë, sepse në këto 25 vite, vetëm programet nuk janë përdorë, apo nuk janë shpjeguar qytetarit që është reprezentuar për t'i kërkuar votën. Një është kërkuar, i është ofruar një thesmil, apo një shifër legu për t'i marrë votën. Jo, nuk është t'i ofruar se ne po erdhëm pushtet që ofrojmë. Dhe kjo është një problemi madhë për këtë vend, sepse tash 25 vite, ja që nga kanë vanë. Nga kanë vanë se ne mas 25 vite dhe du të emigrim për sëri, sepse papunësia, varfëria, jo siguria, janë shumë gjana që këtë vend e bajnë se kjo politikë 25 vite ka dështuar. Dhe jam i binun se a di që emigrantë dë vetojnë, edhe unë kam vite që e thamë, a di që emigrantët do votojnë dhe do kenë mundësi edhe të zgjidhen, një pjesë e mirë e këti parlamenti do të largohet, sepse aty kanë 25 vite të majnë. A du tjetë e shpetë kjo ditë? Si që me tha kryetarja e kuvendit nën kryetarja, kryetarja drejtuesi Sancës, se koha ime ka marruar. Jo, koha ime s'ka marruar, sa po ka filluar. Kanë 25 vite të majnë ata. Koha tyre ka marruar. Po si du t'ja u mbarojmë të kohë? Me vot të lirë, duke në dhanë atë drejtë kushtetuse që ne kemi. Ne kemi atë drejtë kushtetuse, ne duhet votojme atë lirë. Êshtë i vetë një vend në botë, edhe Peruja voton në Milano. Unë e di se he ka zgjedhje në Peru, sëpse e kam rrugës, konsulatën e Perus,
e di se kur ka zgjedhje sepse shef rreshtin dhe që shkojnë për votuar. Pra, pse mos ta kemi edhe ne këtë, të drejtë kushtetuese, të drejtë, është të drejtë njerëzore, të drejtë demokratike, është të drejtë, është shkelje haptase të drejtave të njerëzit. Që ne s'na japin nga frika se këtyre do humbë pushteti. Jeni, ose më saktë, ju kemi parë shpeshherë aktiv në zonën tuaj, por jo vetëm, t'ju vini në ndihmë qytetarëve që kanë nevojë. E bëni për altruizëm këtë, zotin Ndocaj, pra për të reguar se shiko, unë jam ndryshe nga tjerët, apo vërtet mendoni se ky vend ka nevojë shumë për të bërë të gjithë si ju? Unë mendoj se të gjithë do të bëjnë sikur bëjnë, nëse kjo nuk është për altruizëm, kjo është e të mërshme, po të dalësh në zona rurale, nuk po flasë për lejshme, po të dalim edhe këtu jashtë Tiranës, të kalim pak blokun edhe shifet që në Çmierim është vendi. Ajo nuk është për turizëm, asë për publicitat, sepse unë më atërë që kam deshte e kam arrit njetë, dhe nuk e kam atë hobi që t'jem mbjata që duhun t'jem, por sigurisht duke qenë politikë, duhet edhe tu japish pak leksion këtyre që pak të në dorën në gjepë se kanë fut kur për poplin, vetëm kanë fut dorën në gjepë poplit, po jo në gjepën e vetë. Flasim pak për atë që është aktualiteti politik, në parlament shumë debate që në i herë mos shumë ti kalojnë në sharje, në më shumë mes njëri tjetit sa për atë që ju mendoni se du t'ishte pra për t'ja zgjidhur hallet dhe problemet popullit. Si e shikoni aktualitetin politik, zotin Ndocaj, duke pas parasysh se vini në realitet politik ju e thatë të dështuar për 25 vitesh, por që gjithës e si vini pas një eksperiencë, mos ga bëjë 17 vite në emigracion. Unë kam rrët 20 vite, tani bëjë 20 vite që jam në Milano, kam kalu edhe 2 vite në Greqi. Por, këj parlament e ka humë sensin për qenë në parlamenti shqiptarë, kësë është parlamenti shqiptarë, va. Kjo është parlamenti i kriminalitetit, kjo është parlamenti i gjitha tjereve përvesi parlamenti shqiptarë. Dhe, po të ndigjosh, akuzat që bëhen në atë foltore, edhe në një burg të sigurisht lartë nuk ka akuzat më të rana. Pra kjo është një parlament që njëra para akuzon tjetër, në para tjetër, ri akuzon palen tjetër. Dhe kjo është, kjo për mu më përban një mleft të hysh në atë salë. Dhe nuk e bën atë podium tembullin e demokracisë, sepse aty kur të një gjësh fjalimet tila, nuk është më tembulli demokracisë, po tembulli i Horlekut. Pra, po kalon, ajo salë po bëhet sala e Horlekut edhe jo e demokracisë. Kishte nevoj vërtet për të dekriminalizuar parlamenti, apo mendoni se më mirë t'ishte reformatuar tërsisht? Sepse jemi i vetëmi vënd botë që kemi dekriminalizuar parlamentin tonë. Shiko, të dekriminalizuar parlamentin, dhe kjo vend ka dështuar totalisht nga politika. Nuk me harrohet kur fjala një prokurorit të rëndësishëm të italian, tani është presidenti kamrës italiane, që tha që gjithë bota ka mafje, dhe qeverit e luftojnë, kurse në Shqipëri mafja ka shtetë, dhe kjo është prekupueshme për këtë vend. Në të gjitha rastet ka pasur shtetë? Në gjitha, në 25 vite mafja ka pasur shtetë në këtë vend. Sepse pritej të funksionon të dekriminalizimi, ju e një pjesë brënda në parlament dhe e shikoni, qëfar du të presim më, akoma du të presim që vërtet të dekriminalizim parlamentin, edhe pse duke qesharake për jërës vërtetës të dekriminalizim? Tani, unë kam thënë gjithmonë se kolegët e mi, ai që ka probleme me drejtsinë, do tjetë gjykata për prokuroria që du të lasi për ta, dhe nuk arritë të kuptoj se cili është më pak, o cili është më shumë, o cili është fare. Dhe kjo nuk më përket mojë që ti cilësoj të njërë. Por që në atë parlament ka problemet mlaja, është evidente, sepse nuk e thetë vetëm një, po thotë gjithë bota. Kush do që fletë për parlamentin shqiptarë, për politikën shqiptarë, fletë se politikën shqiptarë është e lidhë në ngusht me krimin organizuar, me mafje, pra kjo është i diçka që ki ligjë du të abaje. Shpesojmë që të funksionoje si që ka funksionuar në disa shtetet ku kanë aderuar dhe po aderojnë për në bashkimin e Europian. Në ndryshën nuk do kemi shanse një
të afrohemi edhe kufive të Bashkimit Evropian, sepse unë e shof edhe pse kam një pasaportë diplomatike, se kur e kisha kështu normale, në për dogana, banin që të doshin doganjerët. Po tani e kam edhe, edhe pse kam diplomatike, prapë se prapë, aty në nuk u besohet, sepse e din se me këto pasaporta lëvizin shumë njerëz që edhe nuk e meritojnë për ta pasur. Nuk e meritojnë ta kenë dhe te kontrollojnë një lloj sikur më si një qytetar i thjeshtë dhe jo se më vjen turp. Patim me dyshim. Më vjen turp për zotin e shtëpisë që kemi. Absolutisht. Megjithatë ju jeni shumë kritik edhe ndaj politikës ndaj parlamentit. Tash pas disa muajsh jeni bërë pjesë e parlamentit. Jeni pishmon që këmbgulët që ishit për natë parlament apo mendoni se keni bërë zgjedhjen e duhur sa do pak për të ndikuar që të ndryshojë realitet politik në jo vetëm ku me, në ku vend, por në përgjithësi. Për sa i përket zgjedhjeve personale, nuk kam bërë zgjedhjen e duhur sepse kam një jetë mrekullueshme familjare dhe punën time. Por e pashtë të domosdoshme të shihen atë vend sepse mendoj se mund të jap diçka ndryshe në për këtë parlament. Dhe ato pak mundësi që kam pas, kam demonstruar se mund të ketë edhe ndryshe përveç se të shrifën një interesa personale nga kolegët apo kushdo. Si po e drejton qeverisin e vendit, Partia Socialiste, Kryeministri Rama dhe sigurisht pastaj do t'ju pyes edhe për opozitën, si e vlerësoni aksionin e saj nëse mund të quhet aksioni tjetër? Unë mendoj se qeverisi Rama në këto 25 vite ka qenë gjithmonë në një linje edhe me këtë qeveri, pra nuk kemi pas një hap më tepër se qeveri tjera. Pra ne në kjo qeveri ka qenë gjithmonë në të njëjtën linje që qeveri tjera kanë në qeveris ku më tepër propagandë se punë reale. Dhe këte shqiptarë të një kanë kuptuar se duhet të ketë një ndryshim real për politikën, sepse duhet të ketë manovra fiskale që të heci një vend për para, jo ozurpim total si kur ka ndodhë për shembull me energjinë elektrike, si kur ka ndodhë me takset që janë shtuar, si kur ka ndodhë me njerëzit që edhe po të shesi robat përdorme duhet të ketë një kasë fiskale ose domatet që kanë kopshit vet që duhet të ketë një kasë fiskale. Nga herë unë bëj rrugën që shkoj për Kroaci dhe shkoj në Itali dhe po të marrësh nga Malizi deri në Sloveni ka bankarela që shesin. Po, po nuk e kam parë një bankarel me kasë fiskale dhe kjo është në rrugën kryesore, pra këtu duhet të kesh një kasë fiskale dhe të shesish një kilo domate që është e papranueshme edhe për ekonominë sepse nuk funksionon ajo. Është 2% biznes i vogël që 2-3% që e ngrit ekonominë shqiptare. Janë bizneset e mëdha që e kanë i kanë zënë frymën këtij vendi me rrogat e ulta që i kemi më të ulta në botë. Me taksat që si paguajnë, me shumë privilegje që një biznes i madh mund të hedhë poshtë 10.000 biznese të vegjël. Pra duhet problemi tek biznesi i madh që qeveria duhet të ishte përqendruar jo tek shtresa më e varfër ku dilsin aty për 10.000 lekë në muaj. Kjo qeveri ka përdorur më shumë se askush idenë konvencionit, të paktën publikisht është debatuar shumë. Jeni pro apo kundër idesë për t'i dhënë disa shërbime me konvencion që ka ndërmarrë, sidomos në shëndetësi sepse është një plagë e madhe shëndetësia për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Atëherë shëndetësia në këto 3 vite s'ka funksionuar fare. Sepse unë e kam edhe publik denoncuar paktën për qytetin e Lezhë, ku spitali, vetëm spitali nuk mund të thosh aty veni. Pa asnjë lloj kushti higjienik, ilaçe, struktura, doktora që vjen era raki, tani shkosh aty ismur, një shqiptarët janë të detyruar të shkojnë sepse aty spitali ishte plot. Por kam përshtypjen se të hysh në atë lloj spitalesh nuk e ke shansin të dalësh shnosh. Po hyri spun, e ke shansin të dalësh në nuk kanë funksionuar as konvencionet në këtë rast. Mund të jetë pjesa tjetër falas, mos ndaj në parajs. Sepse në cifales nuk patëm unë dhe pse premtuam.
për opozitën keni një, ose më sakt, për Partinë Demokratike, se në fund fundit... Opozita është në kushtet më të mirëshme të mundshme, sepse nuk po bën opozitë. Dhe për të qeverisë një vend demokratik, duhet të kesh një opozitë fortë. Dhe opozita gati-gati kopion ato që bajon, se unë shkojnë në spital para dite, ajo të shkojnë në spital mas dite. Dhe kjo është opozitë. Opozita duhet të ketë gjëra konkrete kundër qeverisë, duhet të japi drafte konkrete, duhet të ketë jo vetëm të jesh kundër petalë, dhe të thosh kjo s'ban, duhet të kesh, duhet të prodhosh. Ku nuk bën, duhet të japësh alternativën. Alternativa, pra alternativa opozitës është zero tani për tani dhe shpresoj që të rritet, sepse ndryshe edhe qeveria ka nevojë të ketë një opozitë të shëndosh, me një bashkëpunim mund të ketë një ide edhe më të mëdha. Shkoni në mbledhjet e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, zotë ndonjëse? Po, kemi qenë në mbledhje. Jeni përfshirë në këto debatet e fundit që ka pasur lidhur me zgjedhjet në Partinë Socialiste, përderisa ju në një farë mënyre, ndonëse nuk e di nëse është zyrtarizuar apo jo, por ju jeni përfolur si kandidat për kryetar të Partisë Socialiste. Unë patjetër se unë mendoj se nuk e di se çfarë po bëhet apo lejon zgjedhje apo jo. Unë shpresoj që Partia Socialiste mos bëj gabim që mos bëjë zgjedhje sepse do të ishte jo kushtetuese dhe jo normale për një parti politike që në gjithë këto vite mos të ketë zgjedhje dhe ndryshim. Kam përshtypjen se do ketë zgjedhje, sepse paktën kryeministri Rama nuk e shpreh se nuk do ketë zgjedhje kryetari aktual në... Dhe, po pat zgjedhje pa tjetër se unë do jem në të garë me Knesi, sepse mendoj se mund tjetë një alternativë ndryshe. Po, mbledhjet e grupit parlamentar thatë se shkoni? Po, pa tjetër. Në gjitha mbledhjet. Në gjitha mbledhjet. Pse vendoset të hyni nga e për Partinë Socialiste? Me të thëmë të drejtën, dikush vendosin vendin tim, sepse dikush abuzoi me emrin dhe e publikoi në media. Dhe duke parë mase ne telefonatat e shumëta dhe mailet e shumëta, ku t'inkuarojnë që mos u tërhiq, edhe pse nuk e kisha lançuar unë si ide, me bani që ta përçafoj si ide dhe ta vazhdoj. Sa doja rri, garat gjithmonë janë të pa kuptueshme se si do arrinë, sepse edhe kryeministri Rama, kur u bë kryetar partije, gjithë thanë, jo, mos e po tallet ka. Bërda natës u ndryshua vota. Dhe mendoj se mund tjetë një shansë. Nuk është të thanë se mund tjetë fitore sigur, por gara du tjetë mirë dhe kam përstipin se të fitoja e që meritonë. Shumë kritikë thonë se ju po bëni një farmyre lojën e Edi Ramës me kandidimin tuaj. E keni biseduar, qofte dhe e keni komunikuar me Zotin Rama për të thonë që unë do kandidoj? Ne dy herë që kemi komunikuar me Zotin Rama, kemi bërë debatë dhe se kemi pas shanse të diskutemi gjatë tilë. Kryeministrin unë se kam takuar që në 23 qëshorë 2013, kryeministrin Rama. Asë të rasin kur rritet Bilardo në Lezhë, apo ishte krejtësisht... Ishte takema, ishte një diqka rasor aty dhe... Ishte rasor, pra. Dhe, absolutisht, nuk është të vërtet, se është një loj, por është një garë, sepse garë për kryetarin e Partisë Socialiste, partisë më të madhe në vend, nuk mund të quaj loj dhe kushdo që abuzon me këtë fjallë, e ka gabim, sepse nuk është loj, është një garë seriose. Në mbledhjet e grupit nuk komunikoni me Zotin Rama? Me që thatë se me 23 qëshor, është era fundi që keni komunikuar në kuptimin... Që kur jam deputet, unë dhe dani, Zotin Rama s'ka komunikuar mas një dhe... E kuptova qartë. Me gjitha të, cila është ajo që ju keni si platformë nëse nesër do t'jeni në kryetari Partisë Socialiste, tashmë edhe Zoti Blushi nga nga tije ka shprehur ambicien dhe është një betejt fort me gjithë strukturat e tjera të Partisë Socialiste. Cila është strategia e duhet ndocajt për drejtimin e Partisë Socialiste? Qoftë në atë që është debati madhë, rilindja apo Partisë Socialiste, përse këtu ka një debat madhë bërnda Partisë Socialiste, nga nga tjetër, edhe marrëdhëniet politike, ka një koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim? Rilindja, mendoj se nuk rilindja zhna, sepse Partia Socialiste, po të marrësh në pakte në qarkur në Lezhë,
nuk ka relend asgjë, sepse socialistët e ndershëm sot gjenden të abandonuar totalisht nga Partia Socialiste dhe është marrë në dorë të disa individë që s'kan pas lidhje kur me Partinë Socialiste. Pa tjetër, unë kam pika parë që unë kam thënë marrëdhëniet me Partinë Socialiste, Lëvizje Socialiste me të ndryshim, do të bjenë totalisht, sepse është, kjo parti është krijuar si një lëvizje më tepër hadërmetje dhe është shkputur një pjesë e Partisë Socialiste nga Partia Socialiste u kriju kjo parti. Unë mendoj se me socialistët me të majtit nuk do të ketë bashkëpunim dy partijak, do të ketë bashkëpunim një partijak, pra unë mendoj se do të jetë një bashkim dhe që të... Pa një nga pikat është bashkimi i majtës. Bashkimi kësaj që mos të ketë një parti të majtë të dytë, pra do të ketë një parti të majtë, si ku ka qenë, dhe pa tjetë se me drejtusit e lirisë të dhërisë të përdingrimit nuk do të ketë bashkëpunim absolutisht, sepse nuk e mendoj një gjatë tilë që një parti e majtë të bashkangjitës me partin e djatë, si ku bashkangjitë me Zotin Berisha në koalicion. Pra, ishte gabim ajo që bëri Lëvizja Socialiste për integrim, që për hir të stabilitetit politik të vendit bashkunoi me Partinë Demokratike. Absolutisht, ishte një gabim i madh i të majtës, që një pjesë e majtës u bashkua me e djathtë. E djathtë. Ne kemi pasur edhe këtë problem se nuk e dim se sa e djathtë është, por megjithatë u bashku me qeverinë Berisha dhe ishte totalisht një gabim. Pra, ju në filozofi jeni i majtë. Absolutisht. Dhe angazhimi juaj ka qenë Partinë Socialiste edhe në fushatën e 2013-ës, sepse ishit i majtë, jo sepse njëftoj dikush për të... Angazhimi jemi është që në 2011-ën në fushatë në zgjedhjet lokale. Dhe është e vetmja komune e Lezhës që u bë e majtë në atë kohë ku u bënë zgjedhje, se nëntë tjerët dolen të djathtë. Dhe një pjesë e Lëvizjes Socialiste për integrim ishte qytetin që ishte Zoti Tusha që fitoi Lezhën. Pra, unë jam që në 2011 që adhëroj në Partinë Socialiste dhe vazhdoj të jemi, jo sikur tha Zoti Majko se është një njëri që ka 3 muaj në Partinë Socialiste. Në fakt ne ju kemi parë më herët, në pak në angazhimin publik të Partisë Socialiste. Për Zotin Blushi, çfarë mendimi keni dhe apo bën lëvizjen e duhur duke i dalë balazi kryetarit partisë, strukturave që e mbështesin kryetarin e partisë, edhe në këtë garë? Po, edhe shumë kritikë ka qenë. Duke i dalë balazi, nuk jemi të thotë se Partia Socialiste është pronë e dikujt. Gjithë kanë drejtë, nëse e shohin të mundur të kandidojnë dhe të adhërojnë për më tepër në parti. Prandaj, unë mendoj se Zoti Blushi ka bazë zgjedhjen e duhur që të jetë një zanurishëm në parlament, në mbledhje grupi, duke qenë gjithmonë pozitiv për Partinë Socialiste, jo negativ. Pra nuk e kam parë më atësynë se Zoti Blushi ka thyrë statusin e Partinë Socialiste duke dalë kundra kryetarit, sepse kryetari nuk është i pagabushëm, ose nuk është i pazëvendësueshëm. Dhe mendoj se është, për mendimin tim, është në rregull. Zotin Docaj, ju falenderoj shumë që pranuat ftesën dhe qëndruat me ne në këto minuta në këtë intervistë, vërtet, unë pak të me ndjeva shumë të sinqertë. Dhe mendoj se kjo është vlerësim dhe personal dhe besoj se rëndaj me shumë tjerë, dhe të pak të sinqertë në atë parlament. Falemderi. Ju falenderoj për ftesën. Miq, falenderit edhe ju që në ndoqët. Ndajemi këtu bashkë, mirupafshim.